Kryeministri Edi Rama ka thënë se Shqipëria mbetet e palëkundur në qëndrimin se projekti që ponihet si mini Schengen është strategjik dhe me përfitime të jashtëzakonshme ekonomike, sociale dhe politike për rajonin. Këto deklarata ai i bëri në një konferencë të përbashkët për media me komisionerin europian për zgjerim Oliver Varhej pas samitit të Tiranës i cili mblodhi liderët e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Mbetemi të palëkundur në bindjen tonë se projekti i ati që unë e quaj Schengen i rajonal, diku shtetë e quajnë mini Schengen, është një projekt strategjik me përfitime të jashtëzakonshme ekonomike, sociale, por në fund fare edhe politike për të gjithë rajonin tonë, dhe më vjen mirë që tani më sinergjia e këtij vizioni me Bashkimin Evropian është e plotë. Komisioneri Evropian Oliver Varhej është shprehur se qershori dhe i gjithë viti mund të quhet koha e Ballkanit Perëndimor. Ndër të tjera i ka bërë me dije se në këtë takim është diskutuar në lidhje me mundësinë e kalimit të lirshëm mes 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor si një mundësi për të eliminuar në maksimum vështirësinë e lëvizjes së qytetarëve dhe të mallrave. Gjithashtu ai ka bërë me dije se bashkëpunimi mes vendeve të Ballkanit Perëndimor sjell një plan prej 30 miliardë eurosh investime, plan i cili do të financohet nga BE. Ne shohim një angazhim dhe përkushtim të udhëheqësve për të krijuar tregun e përbashkët rajonal. Nuk kemi arritur aty ku dëshirojmë, por duhet të arrim atje deri në Korrik, kur të kemi samitin e radhës. Po shikojmë rezultatet e para që po ndryshojnë jetën e qytetarëve me marrëveshjen për lëvizjen për tarifën roaming. Kjo është një arritje e madhe. Do të ketë të tjera që të lëvizin me ID, njohjen e diplomave, heqjen e lejes për punë. Pra të gjitha këto gjëra do të bëjnë që bashkëpunimin e Ballkanit Perëndimor të shërbejë qytetarëve. Eurokomisari thekson se ky plan investimesh do të japë rezultatet e veta nëse ky rajon punon në këtë treg rajonal. Ai theksoi se kanë marrëveshje në BE për financimin e këtij plani dhe kanë arritur marrëveshje me Këshillin dhe Parlamentin Evropian për programin e fondeve të paraaderimit. Në samit morën pjesë kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev, presidenti i Malit të Zi Milo Djukanovic, kryeministri i Kosovës Albin Kurti, kryeministria e Serbisë Ana Brnabić dhe kryeministri i Bosnjës dhe Hercegovinës Zoran Tegeltia.